Që nga viti 2007 e deri më tani, në Spitalin Amerikan janë transplantuar 13 pacientë. Kjo ndërhyrje, e cila nuk realizohi në sistemin shëndetësor publik deri vonë, është mbështetur edhe nga qeveria shqiptare. Ministri e Shëndetësisë Anila Godo ka vizituar dy pacientë transplantuar në Spitalin Amerikan, ndonë se prej më shumë se një viti, kjo ndërhyrje kirurgjikale pritej të zhvillohej edhe në Spitalin Shtetror. Procedurat burokratike kanë zvarritur prej kohësh nisjen e këtij operacioni të rëndësishëm për shqiptarët. Me qëllimin për t'i ofruar qytetarëve një shërbim më cilësor, të mund të gjejmë rrugët e bashkëpunimit të sektorit privat me sektorin publik. Para 2 muajsh u dhurua nga qeveria një shumë prej 220 milion lekësh për të realizuar transplantin në rreth, besoj si pas kostos, në rreth 13 ose 15 pacientë. Profesorët shqiptarë të urologjisë bashkëpunojnë në transplante që kryen në Spitalin Amerikan, por vazhdojnë të ushqejnë dëshirën që së shpejti të vinë në ndihmë pacientëve të tyre edhe në spitalin publik. Realisht do t'i thosha, nevojat janë të mëdhaja. Neve, po ju them dhe një gjë interesante, për herë të parë në jetën tonë shkencore si klinik, ne kemi bërë regjistrin e çmimeve renal deri tash këto 2 vjet, ne nuk kemi pasur të dhëna. Por po ju them vetëm një gjë, nevojat janë të jashtëzakonshme. Me dhjetra, me dhjetra, me dhjetra ka nevojë. Në listën e pritjes që neve jemi të gatshëm, neve kemi të paktën 15 deri në 20 që kemi në listë pritje. U zgjat shumë në kohë për shkak të burokracive, por në 26 mars 2009, në qendrën spitalore universitare u krye transplanti i parë. E ndërsa në spitalin shtetror zhvillohet për herë të parë transplanti i veshkës, në spitalin amerikan tashmë është ndërruar në një ndërhyrje rutinë. Kjo ka nxitur stafin drejtues që t'i kushtojë një vëmendje të veçantë pacientëve me insuficiencë renale, për të cilët është ngritur qendra e parë private e dializës në vend me një kapacitet prej 16 shtretërish, që do të shërbejnë 160 pacientëve në muaj. Së shpejti në këtë spital, i cili ecën paralel me mjekësinë europiane, pritet të zhvillohet edhe transplanti i mëlçisë dhe i palcës. Para pasqyrës të gjithë ndërrojmë, sikur ta kisha hundën më të drejtë, vetullën më të ngritur, lëkurën më të shtrirë apo gjoksin më të madh. E në fakt, të gjitha realizohen. Mjafton të marrësh vendimin për t'u drejtuar një mjeku estetik e t'i nënshtrohesh bisturisë së tij. Shpesh kirurgët estetik quhen psikiatër me bisturi, pasi vetëm ata i kuptojnë shqetësimin që ka pacienti dhe din ta kurojnë atë. Duke filluar nga trajtimet, botox, kirurgjinë e gjoksit, hundës, lifting e deri në kirurgjinë e rasteve të rënda të traumës, të gjitha kryhen nga ekipi i kirurgjisë plastike të specializuar në Tajvan, Amerikë, Turqi. Pacientja e shtrirë kërkon të ketë një formë gjoksi më të bukur dhe më të madh. We are going to cut from here the underside of the breast, which means we will not touch the breast tissue itself, and then we will put the breast prosthesis under the muscle in this case. I think it's okay for now. This is actually we call them as prosthesis sizers. We are putting them in advance and checking the size of the breast. We still didn't open the original breast prosthesis. We are just testing the breast right now. You know, we are trying to find the best breast prosthesis for her. So this is just a balloon, actually. Okay. I mean, for me, it's good, but she wants a little bit bigger, so probably I will go one bigger. Kirurgu estetik, Dr. Hakan Gündoğan, tregon se si vajzat të reja apo të çdo moshe kanë filluar të vlerësojnë kirurgjinë estetike. Pasi edhe ndonë se vinë thjesht për një ndërhyrje të vogël, më pas kërkojnë të bëjnë edhe ndërhyrje të tjera që lidhen me estetikën. Gündoğan spjegon se operacionet e kirurgjisë estetike janë ndërhyrje jo shumë të thella dhe kryesisht pranë lëkurës, duke mos krijuar nevojën për anestezi të thellë dhe duke e shtruar pacientin në spital vetëm për një kohë të shkurtër pas operacionit. If you can see, you know, it retains its shape and also it is an anatomical prosthesis, so it looks like a breast right now. Okay, so that's the reason why I will
I will going to put this prosthesis. Now we will insert the prosthesis. Okay. So the whole procedure for one breast, you know, took like 45 minutes. So in 45 minutes she will have a, you know, brand new breast. You know, the bigger and supposedly the better looking breast. Nga kardiologia në kirurgjinë estetike, nga gastroenterologia në otorinolaringologji, okulistike të tjera, tashmë çdo patologji kurohet në spitalin e ngritur në Tiranë. Resmie Koçilla, 65 vjeç, mund të shikoj vetëm 5%, pasi në të dy sytë e saj është krijuar perde dhe mund të shikoj shumë pak. Çdo gjë duhet ta bëje shoqëruar, ndaj vendosi të kryej këtë operacion në Spitalin Amerikan në Tiranë. Mirgull, shikoj. Mund shikoj 5% a 10%, më thanë. Ndryshe nga operacionet e tjera, ku mbizotrun qetësia dhe tensioni, oftalmokirurgja Dilek Yzer vë muzikë gjatë operacionit. Si pas saj, kërkohet një gjendje e mirë shpirtërore e pacientit, por edhe e kirurgës që do të kryej ndërhyrjen. Operacioni i radhës është në pjesën e syrit, pacientja ka perde në pjesën e syrit, pra dhe kjo ndërhyrje kirurgjikale po kryhet nga kirurgja okuliste e mbritur posaçërisht nga Turqia. Ajo na shpjegoi se kjo ndërhyrje është fare e thjeshtë dhe po sot pacientja do të kthehet në shtëpi. Bu bir katarak ameliyatı. Hastamız 65 yaşında. 55-60 yaşından sonra çok sık görülen, dünyada çok sık görülen bir hastalıktır. Tedavisi de sadece cerrahidir. En son bütün dünyada uygulanan FAKO teknolojisini burada da uygulamaktayız. Ameliyat süresi yaklaşık 15 dakika sürüyor. Lokal anesteziyle hastayı bayıltmıyoruz gördüğünüz gibi. Ama hiçbir şey de hissetmiyor. Acı duymuyor daha doğrusu, ağrı ve acı hissetmiyor. Në qendrën e okulistikës në Spitalin Amerikan, mjekët okulist punojnë me një aparatur të avancuar lazer-lazik, e cila u përmirëson cilësinë e jetës të gjithë atyre që duan të bëjnë një jetë pa kufizuar nga lentet e kontaktit apo syzat. Por përveç ndërhyrjeve kirurgjikale dhe vizitave mjekësore, në Spitalin Amerikan janë parashikuar edhe projekte sociale për komunitetin. Shpesh nga mjekët e huaj kryen depistime apo ekzaminime falas të qytetarëve. Projekti më i fundit ishte depistimi i duhanpirësve dhe ai në okulistik. Krahasimi ynë që në fillim nuk ka qenë sistemi ynë publik, pasi nuk është, ne nuk jemi kompetitor, por jemi plotësues me njëri tjetrin. Krahasimi ynë për herë ka qenë me mjekësinë moderne në botë. Kemi marrë parasysh zhvillimin e madh që mjekësia po merr në të gjithë vendet perëndimore dhe jemi përpjekur që për herë të ndjekim të. Dhe të kemi parasysh që të fusim në mjekësinë shqiptare shumë gjëra të cilat nuk arrin të realizohen dot në sistemin publik për vetë natyrën e tij që kanë. Por ambicia e ekipit të specializuar që drejtojnë këtë spital privat në Shqipëri nuk mbaron këtu. Duke ju përshtatur edhe nevojave të qytetarëve, shumë shpejt pritet zgjerimi i tij, jo vetëm me shërbime të reja, por ngritja e degëve të tij edhe në disa qytete të tjera të vendit. Tashmë është realizuar ndërtimi i një spitali të kompletuar. Dhe kompania jonë po vazhdon me një strategji zgjerimi të mëtejshëm, sa po kemi finalizuar hapjen dhe inaugurimin e një qendre poliklinike, e cila do të ketë dhe një salë operacioni me 4 shtretër, një repart hemodialize në rrethin e Fierit, do të hapim po ashtu një poliklinik në qytetin e Durrësit, dhe një spital të dytë i cili do të jetë i bazuar në maternitet, në trajtimin e sëmundjeve të pediatrisë të fëmijëve, po ashtu do të jetë i lokalizuar në Tiranë. Gjithashtu në projektin tonë është që në vitin e ardhshëm të ndërtojmë një spital në Prishtinë, punimet e cilit sapo kanë filluar. Dikur shqiptarët shpenzonin miliona për të kujdesur për shëndetin e tyre jashtë. Tani jo.